Po përshëndetje, ditën e djeshme ju shprehët se ka sinjale të forta që në Shqipëri mund të kenë hyrë edhe variantet e tjera të COVID-19. Ministria deklaroi se mostrat janë dërguar në Berlin për të analizuar. Në rast të konfirmohen që variantet e reja të COVID-it kanë hyrë në vendin tonë, cila është, a ka një strategji komiteti teknik se si do identifikohet ky virus dhe si do ndalohet përhapja e tij? Me situatën epidemiologjike dhe me dyshimet e arsyeshme tonat për hyrjen në apo qarkullimin e varianteve të reja të COVID-19, ekspertët tanë janë duke vlerësuar dhe duke monitoruar të gjithë ecurinë e pandemisë mbi baza dinamike ditore. Janë disa arsye të cilat ne na kanë sjell për këtë përfundim, i cili sigurisht do verifikuar dhe do vërtetuar nga analizat laboratorike, qoftë përsa i përket mostrave të cilat janë quar dhe do të vijojnë pra të qohen, si që janë quar periodikisht të gjitha mostrat në laboratorin e referencës për të vlerësuar variantet e reja, por gjithashtu edhe përsa i përket disa elementëve që lidhen me reinfektimet dhe me qarkullimin tek të rinjt, pra apo tek grup moshat e reja të virusit. Dhe sigurisht që pjesë e strategjisë tonë dhe është gjithë administrimi dhe menaxhimi i pandemisë, jo vetëm si funksioni varianteve të reja, sepse duhet kuptojmë që variantet e reja janë pjesë e studimeve që janë duke u realizuar edhe tani që flasim. Vlerësohet që variantet e reja të rrisin transmetueshmërinë rreth 30%, dhe gjithashtu vlerësohet që varianti Afrikës së Jugut të ketë rritur gjithashtu dhe sëmundshmërinë, pra agresivitetin e simptomave dhe të shfaqura. Janë të gjitha në vlerësime sipër, ne jemi treguar shumë dhe tregohemi shumë të kujdesshëm kur bëjmë këto deklarata, pasi pa patur një konfirmim zyrtar nga laboratorët e referencës, nuk mundemi dot ta pohojmë këtë gjë zyrtarisht. Megjithatë, jemi duke punuar për jo vetëm për integrimin në strategji të mënyrës se si ne do të përballemi dhe me variantet e reja, pasi një ndër këto element është testimi në laborator. Aktualisht pritet që në ditën e nesërme të vijë një kit i posaçëm nga Turqia për të bërë identifikimin pra të varianteve të reja. Jemi duke bashkëpunuar me kolegët e Institutit të Shëndetit Publik të Turqisë për të trajnuar ekipin ton të laboratorit virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik për të evidentuar dhe për të analizuar pikërisht variantet e reja. Dhe pa dyshim që kjo është një pjesë e strategjisë tonë, e cila konvergon edhe me strategjinë pra ombrell të përballjes me pandeminë COVID-19.